Përshëndetje, sot do të përgatisim hallvë, një ndër recetat më të kërkuara nga ju. Atëherë, për këtë recetë kam përdorur 2 lugë gjalp, 100 gram vaj lule dielli, rreth gjysmë gote, 1 gotë miell gruri. Unë për këtë recetë kam përdorur dhe miell gruri dhe miell misri. Por në fillim hedh miellin e grurit dhe skuq pak përpara, sepse nëse i hedh të dyja bashk, do të doj më shumë kohë për të skuqur. E skuq pak miellin e grurit, sa të filloj të marrë ngjyrë dhe të ndryshoj ato aromën karakteristike. Më pas hedh 1 gotë miell misri dhe vazhdoj i skuq të dyja bashkë, derisa të marrin atë ngjyrën e kaftë. Duhet kemi kujdes që mos na digjet mielli, sepse nëse digjet pastaj lëshon një shije të hidhur. Miellin do ta skuqim duke trazuar vazhdimisht në temperaturë mesatare. Pasi mielli ka marrë këtë ngjyrën e kaftë, do t'i hedhim ujë, rreth 600 ml ujë. Do ta përziej mirë duke pasur kujdes që mielli mos ta ngel me kokriza. Pasi mielli ta ketë pirë ujin, i hedhim sheqerin. Hedhim 1 gotë sheqer, rreth 200 gram. Nëse e doni më të ëmbël mund t'i hidhni pak më shumë, nëse nuk e doni shumë të ëmbël mund t'i hidhni më pak, sipas dëshirës. Përziej mirë derisa sheqeri të ketë shkrirë plotësisht. Nëse nuk e keni përgatitur ndonjëherë hallvën në këtë mënyrë, ju a sugjeroj sepse ka një shije fantastike. Nëse e provoni, ju bëf të mirë, dhe nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni një like dhe koment. Faleminderit!